Kam maestro burrë, se kam, a kupton? Pa, ma s'ke, ti si e rrepi, ai sa rrepis më thanë që me. Kam maestro, ti ke shumë më shumë aksese se sa unë edhe unë kam shumë aksese. Po. Në fushën tënde, po? Tani, në fushën e muzikës, po patjetër. Në fushën e vet. Patjetër. Edhe i kom thonë, ky zotria këtu tjetri, po të shfrytëzon edhe se është duke të bo zonën e vet, është duke bo lojën e keqe. E nuk kom qef me pa, jo po ti do me na nda, jo po ti do me na Okej, fair enough, unë ta thash. Edhe kur të them që ke nevojë për media training, I mean it. Ciao, Nuri na bëj noodles. S'po du me të pa me gabu. S'po du me të pa me gabu. Media training për lojën. Maestro, media training kur del aty në prime, jo me thonë aty, po se vishen këto me mini funde qa faj kom unë që i shof. You can't say that. Se jemi në Shqipëri, jemi rrugës drejt Bashkimit Evropian, maestro. Apo jo? Jo, ama shumë muzikë. Të që këtu niveli nuk është aq Abdu. Niveli. IQs nuk është aq Abdu. Unë i kom thonë që gjithsesi unë mendoj që ti je shumë djalë i mirë, Të që këtu por e ke shumë personale Ti dhe më plojna, vjen keq nga që e trojnë ke media shumë tjera me personale. Po, s'ka lidhje, por unë mendoj që e ka shumë personale dhe tendencioze ndaj meje. Dhe du me ditë, ky zotri, kur e ka, ku e ka këtë limit? A i njeh limitet? Po, të shohësh ti Se dje erdhi me na ujit komët mua e yllit. Okej? Po me më pa mu djali, me ma bo mu diçka të tillë, unë nuk kom qef atë lloj gjëje. Hurt. Okay, it hurts a lot. But I have to do something back though. Because I have to. Ti mat ato limitet tuaja. Po s'ka lidhje me se nuk më te kalojnë mu limitet to, burrë se s'është puna aty. Se jam Po ta super i shohësh të stërvit për për ato shembull, limite. ato kanë filluar me sulmu njerëz që mendojnë mi vu për fund. E kanë Sot vu, tha e kanë Big vërë si Mama, strategji. Okej, kom thonë, mos 1 u 2 sulmo 3 shumë, tha. 4 ata do me i vu për fund, po më. Po, e sot tha, okay. edhe gjithë këtë që e kom bo, e kom bo vetëm me ditë vëlla, kush është kush i Kushi. komandon vëlla. Kush është kushi? Po, kush i komandon? Edhe i thash Big Mamës, okay, and I like it që e bën ti. Se do isha ndjerë shumë keq në rast se do ishte a step back. Mu s'kan çfarë bajnë as me logjikë as me kur ma Po asnjë gjë. s'ka qa më maestro, burr. E këti Nuk as nuk kanë të dalin për ballë të flasin. s'kam as në logjikën e ftohtë, s'kam nevojë me Pastaj double standards janë apliku. Me thon drejtën, ka bo Alba i diçka? Të gjithë. Doli aty Andrea që na kishte fut hudhra të gjitha, a fillon të qesh As i gjithë. gjë s'u fol. Fillon të qesh gjithë. Të janë double standards. Ose i bim këtyne fenomeneve të gjithëve i soj, ose Unë kam thënë që ai që ka bërë të hudrave ka bërë shumë, po për mua s'ka bërë asnjë gjë se unë I love it. Same as me që kam thënë për Alba. Pse duhet më boj mu kjo bashkëpunëtor? Po. Pse duhet më boj mu kjo bashkëpunëtor? Pse duhet me të Po bo dhe me ty ken për ato më është puna jote. Pse duhet me të bo ty bashkëpunëtor? Po edhe me ken është puna jote. Edhe e jam. Po Unë jam, unë mendoj që jam me një vend të lirë, me një vend demokratik, që kam drejtën me shpreh mendimin tim. Nëse familiarizimet janë të mira, për Po s'kam fillu akoma me maestro familiarizimet të burrë dhe aleancat. S'është duhet më u boj research, duhet më u pa shumë gjona edhe formatet e fermës, kudo në për botë, duhet më u pa. Nuk fillojnë tani, tani janë kot, tani ka vetëm përçarje kot në kot. Më vonë dalin ato. intrigat e përçarjes, e? Kush është Ylli është? Po, ja, është ai tjetri. Andri. E, fillojnë intrigat e përçarjes. Po tani fillojnë ato. Unë po të zgjidhja Andrejn, u bashit 3-3. 3 vetë kanë 4. Maestro, nas nuk fare, a kuptoj, a thash edhe e Randit se tha e kisha bo llogaritjen. Nuk mu duk që e ke bo llogaritjen, po është all good për mu i thash. As nuk fare, it's all Po, good. zgjidhja u bashin 3 vetë me ka 4. Më jo më all good. Atëherë çfarë ndodh, kur janë 3 vetë me ka 4, për mua do ishe unë ai që zgjidhja, se ishe unë kry fermeri. Po, ti the ju. Prapë e njëjta gjë. Po shumë bukur, ti the. Që me eliminu atë se prapë do hiqe njërin, o do hiqe atë o ty o ata tjetër. Do të sa më kanë kështu më mirë fer kështu. Thash, edhe It's okay. e rujta bilancin thash, a duhet edhe njëri me votu për yllin? Se nuk është Po, ky. vetëm për mua e votoj, edhe ti votove për yllin. Për mua ka qenë deri tash ka të bëj lojë perfekte, një shatin. Po punë tjerë në fermë ashtu, se këtu kena ardhur me mësu diçka. Ka duru shumë maestro, po, edhe ka duru shumë. Po themi ju sulnin shumë keq më rëmë, po. Tash ja. Kapi kështu më, po dhe kapi kështu nga dora. Ja fizikisht kanë po po. po. Fizikisht. A kemi firmos për rregullore? Po ja, hinte e Po patjetër. E shkruaj, e po, pe. Maestro kam lexu 8 herë kontratën. Derisa fillon të më thirrë ora apo vje, a kuptoj, e kam lexu sepse jam njeri i civilizum dhe du ta lexoj, du të kuptoj çfarë do lloj fjale, çfarë do lloj gjoje. Edhe jam shumë i lumtur me atë kontratë sepse është shumë e kujdesshme. Nëse të ruan limite që mos me gjithçka se njeriu i smur. A m'ke pa duke thy një rregull kur isha aty, a m'ke pa një jo, gjumë ti mu aty. Unë të më afru aty me letër higjienike, të kujtohet. A m'ke pa duke thy një rregull? No, ty, është, ty, ti edhe e pe tana, as nuk reagosi se. Unë jo se do se me thy, po thjesht, Unë fare. Po ta haje një vrejtje për ty. Po jo, se unë respektoj. Po jo, unitet, as nuk du kështu grupe, po unë respektoj. Unë mendoj që qëllimi... Njerëzit e sinqertë edhe të rregullt që janë stoik në atë që do të bëj. Unë mendoj që e ka i qëllim loja, edhe po shkove te njëshi, edhe po shkove te fakiri, edhe po shkove te tjetri tjetri. Mendoj që e ka i qëllim loja, ta respektojmë ta luaj mirë këtë lojë. Po. Mendoj. Mu dje mu tha për kryplakut, ndarja aty në tha ti do t'i ndash barabarta. Një me ma tepër me qenë tha me hile, do ashti. Aq më desh mu. Atje unë numru den 100. Unë respektoj vendimin e çdo kujt edhe mendimin e çdo kujt. Maestro, ma beso, kom jetu me një vend që është super demokratik, që ta respekto mendimin, ta respekto nacionalitetin e gjithçka. Cigara, edhe jam do cigare. rrit në mënyrë të tillë. Do cigare. Po e kam ja 5 copa. E po t'japëm. Qa thot? Sa aty u mytëm të pi cigare, me thonë drejtën. Ma aty mrene? Mrena jo, jashtë, dhe me thonë. Po se, U mytëm të pi cigare. zin që më bo njeri. Po e pra se vepi nuk lejohet, se pashte Elinara që ato filmimet, Ha? që doli që Elinara që, ama men që e gjujta vepi. Po, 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 po. S'po dua valla me thy atë rregull, por më pëlqen me jetu eksperiencën siç duhet. Jo, o, për të mërë pikë, njëru. Më pëlqen me jetu valla eksperiencën, ka i arsye që po shkojmë aty. Ta kom kthy një herë llafin, kom thonë një herë, jo po se bëj këtë, jo po se bëj po atë. për sy të bëhet- Easy peasy. Edhe unë s'kam randu më tepër se tjerëve. A të kam randu? Pse duhet unë, A të kam randu më tepër se o tjerëve? maestro, të lutem, boje. Asnjë nuk e kom fare. Po, atë. bo, më. Unë nuk Unë du. njësoj, tonëve, ti të shko këtu, Kjo ti shko- është një shembull shumë i mirë me respektu hierarkinë, me respektu të gjitha. Këtu tregohet. Këto s'ishin dakord as me hudh aluminin në alumin, Po. shishen në shishe, letrën në letër. A kupto? Një mundësi që e kishim me dhënë super shembull. Për fëmijët jashtë. no. Ata japin më nej. Një mundësi që e kishim me dhënë super shembull. Jo pse bëjnë këto tjerët, po bëje ti mër zotëri. Da bëjmë ne, diçka, a bëjmë me bëj diçka mirë më. Tanë tjetë i bëjnë shkëllet shkot, edhe Pra ne për po them. Të kena pa në ty, thotë, unë me, po mirë më dhe i thash aty në sot, a e keni pa që më kom nejt shumë më shumë me Frederikun, me Erandin, me tjetër, me tjetër. Apo është preferenciale e gjithë, a e kena të gjithë i notat atë, edhe hajde tash edhe Big Boss apo shkon. Kjo pa, kjo këta është rullat, që i quhen rulla këta. Rull. Edhe aty pra ne u mërzita, kur ishte puna pak.